pastaj për mas një infrastrukturë të mirë fillë dhe mirë planifikuar. Nëse më lejohet lart, po ka statistika të sakta për po këtu doja dilja më pas do ta marrim vlerësimin edhe zotri Rexhajt për këtë hershëm. Po ka statistika të sakta dhe për të asaj, siç u përmend këtu nuk ka të bëj vetëm me ndërtimin objekte, por të gjithë jemi dëshmitar se ka komuna ku nuk ka pas asnjë qirë dhe asnjë institucion. Vazhdojnë të mos kenë. Përfshirja e fëmijëve në edukimin e hershëm është jashtëzakonisht shumë e vogël dhe të gjitha studimet e dhe raportet e tregojnë rëndësinë e edukimit të hershëm. Pikrisht për faktin e ofrimit të mundësive të barabarta. Kjo është tabela, tabelat e komunave që nuk kanë qerdha dhe po shohim se s'është bash numri i vogël. Po, domethënë përfshirja është e fëmijëve në edukimin e hershëm është jashtëzakonisht shumë e vogël. Për moshat 3 deri në 5 vjet është më e vogël se 20% në dy komuna që i kanë më shumë se 4 qerdha me sa po shohim. Prishtina, Gjakova edhe Istogu, nëse po shohim. Po është numër drastik shumë i vogël. Përfshirja e fëmijëve në edukimin e hershëm është shumë e vogël dhe të gjitha studimet e tregojnë rëndësinë dhe domosdoshmërinë e edukimit në moshën e hershme. Kjo për shkak të ofrimit të mundësive të barabarta edhe përgatitjes së të gjithë fëmijëve që të fillojnë shkollimin fillor në nivel të njëjtë dhe në anën tjetër është vërtetuar tashmë që kjo investimi në edukimin e hershëm i kthehet shtetit edhe në aspektin buxhetor me vite më pas. Kështu që kjo është një investim që duhet të bëhet, jo gjithkohon duhet të ndërtohen qerdhe të mdoja, natyrisht se planifikimi duhet të bëhet si pas nevojave. A keni formulë që e sakcion progresionin e natalitetit, rritjes populatës, situatën aktuale demografike në vend, edhe që është keni mritë deri të shky numër? Po, ne kemi pas logaritjet tona duke ditur të dhënat statistikore edhe si pas Agjensisë Statistikave të Kosovës, po edhe përfshirjen e fëmijëve në edukimin e hershëm, po për te i kësaj, duke qenë se një nga objektiva tona është jo vetëm ofrimi i mundësisë edukimit të hershëm për fëmijët e Republikës së Kosovës me fokus në ata, do të thonë, në moshë të i kemi ndonë në 3-5 vjetë edhe 5-6 vjetë, por edhe çështje tjera që janë të ndërlidhura me edukimin e hershëm, si që është dhe me thonë vendimet për i shikim të standarteve, për vendosje në lidhje me kurikulen, për materialit e punës, për kualifikimin e edukatorëve që do të punojnë, edhe për shfrytëzimin e resurseve ekzistuese. Qofshin këto hapësira të cilat janë pronë e komunave, mund të jenë objekte të cilat, dhe me thonë, mund të riorganizohen duke investuar në infrastrukturë, strukturë dhe duke përshtatur atë me standardet miqësore për edukimin e fëmijëve. Zotri Rexhaj, si dikush që ka shku në qirë para 30 vjetëve, edhe personalisht e kom të lëshe me diskutu